Mirë se vini në podcasting Muzika, Kultura dhe Kujtesa. Qani sa të doni. 10 kolona zanore të kinemas botërore dhe asaj shqiptare. Disa i kanë lotët pa hesap. Sa të tjerë i kursejnë mundohen t'i qeverisin dhe t'i fshehin ato. Por kush mund t'i rezistojë një filmi me skena dhe muzikë shumë prekse? Të dashur dëgjues dhe dashamirës, sot do të zhytemi në botën magjike të kolonave zanore, pra të filmave, dhe në këtë episod, siç e kemi shkruar, 10 kolona zanore që kanë prekur thellë qenësinë tonë. Patjetër që shpesh keni ndjerë se si muzika e një filmi na rrëmben dhe ju vetë bëheni pjesë e kësaj historie, por pse ka disa melodi të thjeshta të cilat na bëjnë të qajmë, të qeshin, të dashurohemi apo edhe të urrejmë. Shkencëtarët me të drejtë e quajnë fenomenin, pra të qërët përgjatë një filmi, pastrim emocional ose një lloj katharsis. Filmat janë me qindra. Duke filluar nga Casablanca deri tek Star Wars. Dhe ju jeni të lutur të merrni pjesë në këtë episod duke lënë në koment filmat me muzikën që ju kanë prekur më së shumti vërtet përgjatë gjithë stacioneve të jetës tuaj. Ndaj, nëse jeni gati, ju siguroj që jeni në vendin e duhur për të hapur rubinetat e lotëve së bashku. Pa humbur kohë, po e nisim me numrin 10. E nisim me një perl të vërtet të kinemas klasike italiane dhe bëhet fjalë për filmin La Strada e regjisorit Federico Fellini. Kjo është një vepër e artit fituese e çmimit Oscar në vitin 1954, i përket zhanrit neorealist të kinematografisë. La Strada është një alegori e jetës, e dashurisë dhe e vuajtjes njerëzore, por filmi i Fellinit pa muzikën, për mendimin tim gjithmonë, pa muzikën e kompozitorit Nino Rota, mund të ishte vështirë i përfitueshëm. Zampano, i luajtur nga aktori i mirënjohur Anthony Quinn, i cili luan rolin e një mundsi cirku, dhe Gelsomina, të cilën Zampano e bleu nga një familje e varfër. Rolin e Gelsominës e luan gruaja e vetë regjisorit Federico Fellini dhe është aktoria e madhe Giulietta Massini, por cila është skena dhe momenti që prek thellësisht shikuesin, cila është ajo skenë që na bën ne të qajmë, të lutojmë nën dhëmshurinë dhe nën tingujt e muzikës së Nino Rotës. Por mua skena më prekse e filmit është padyshim ajo në oborin e manastirit, ku një murgesh i kërkon Gelsominës të luaj një melodi në trompën e saj të vjetër. Gelsomina me sy të mbushur me lot ngre trompën dhe lëshon frymën e saj për t'i dhënë një melodie vetmitare që vërtet ta bën mishin kokër. Për Gelsominën kjo melodi është fitimi i shpresës. Ky instrument i bëhet Gelsominës një lloj simboli i lirisë. Ajo na tregon se edhe në kushtet më të vështira, shpirti njerëzor mund të gjejë forcë për të shkëlqyer qoftë edhe për një çast të vetëm. Muzika e Nino Rotës është një melodi e përsosur nga harmonitë e thella, të cilat intensifikojnë emocionin, duke na bërë të ndjehemi pjesë e kësaj melodrame. Ndaj, në vendin e 10, La Strada. Dhe vim në numrin e 9 në listë, pikërisht është ky film. Bëhet fjalë për këtë vajzën e vogël këtu në mes. Është pikërisht filmi Magjestari i Ozit, Wizard of Oz, dhe për të gjithë ju ndoshta që nuk ju thot gjë emri, ndoshta ju thot kënga, titulli i këngës Somewhere Over the Rainbow.
Por çfarë e bën këngën Over the Rainbow një hit klasik, ëndrimtar, të pashlyeshëm brenda kësaj kolone zanore të këtij filmi? Zgjedhja e notës do dhe përsëritja e saj një oktavë më lart, pra një interval i plot, tregon genialitetin e kompozitorit Harold Arlen në krijimin e urës midis realitetit dhe botës së ëndrave. Intervali i oktavës i kombinuar me frazimin shumë dëshirues kënduar në formë rubato të Judy Garland me zërin e saj për një 16 vjeçareje, hap derën në një horizonti ku kënga shëtit me dëshira, me shpresa, me ëndra për të lënë këtë fermën e Kansasit dhe për të shkuar në ozin magjik. Far, far away, behind the moon, beyond the rain, somewhere over the rain. Harbuk, krijuesi i tekstit, thot se fjalët na bëjnë të mendojmë. Muzika na dhuron ndjenjat, por kënga është ajo që fal kuptimin. Dhe zgjedhja e fjalës somewhere është shumë fëminore në definicionin e saj, por ajo adreson direkt botën e ëndrës dhe nuk është vetëm një diku që nuk përcaktohet. Arlen në formën B, pra në të arsiquajturën ure e këngës, ai krijon një tjetër formë pyetësore melodike dhe ndryshon krejtësisht frazimin. Someday I wish upon a star. Pra kënga merr një tjetër ritëm. And wake up where the clouds are far behind me. Të gjitha janë pyetje. Where trouble melt like lemon drops away above the chimney tops, that's where you find me. Pra çfarë bën ai? Ai ndërton një tjetër repeticion intervalesh, atë të tercave minore dhe sekondave të pastra. Ne shohim tek të gjitha këto fraza pyetësore një transformim mental të Dorothy. Ku ka më bukur se kjo sken, por pikërisht ajo që ka na mbush bebet e syrit me lot është momenti kur Dorothy shikon zojsht që fluturojnë të lirë, si cërimat e tyre, lojacake që në një lloj mënyre shkrihen me horizontin. Arlen bukurisht vendos të sjell melodinë e strofës, pa vokal, por me peizazh orkestral, duke finalizuar qëllimin e këngës me dëshirën pyetëse të vajzës. If happy little bluebirds fly beyond the rainbow, why, oh, why can't I? Natyrisht, e gjitha mbetet në një koronë fantastike dhe gjithçka dhe horizonti hapet. Pra, kjo është dëshira e vajzës për të prekur ilberin e botës, gjithë ëndrat, duke e parë krejtësisht ndryshe vlerën e familjes, vlerën e shtëpisë dhe të njerëzve të saj të zemrës, teksa ajo sërish kthehet në shtëpi. Edhe dita sot, kjo këngë na emocionon me mesazhin e saj për shpresë dhe ëndër, duke na kujtuar fëmijën që kemi brenda nesh. Kemi ardhur në vendin e 8 në listën e kolonave zanore dhe kemi mbritur tek një kolonë zanore që mban vulën e një kompozitori shqiptar dhe që ka një fuqi loti të pa evitueshme. Flasim pikërisht për muzikën e filmit shqiptar Tok e përgjakur, e kompozuar nga Aleksandër Peçi me regji të Ibrahim Muço dhe Kristaq Mitro. Është një prodhim i Kino Studios Shqipëria Re e vitit 1976,
Por për të gjithë ju skena ikonike ndër më të njohurat që zgjen askush në ngushëllim është vrasja e mitit Buz Lumit nga beu i fshatit. Dhe vajtimi me ujë i gruas së tij Sanda është për mua një ndër rolet lapidare trupëzuar mjeshtërisht nga artistja e popullit Margarita Xhepa. Arti kompozitorial i Maestro Peçi qëndron tek sjellja e cilësisë së lartë poetike dhe është pikërisht klithja vajtore e gruas ngritur në nivelin tingëllor. Vajtimet përbëjnë pjesën më të konsoliduar të folkut shqiptar. Pa çka se në kërkimet e mia mësova se profesor Peçi thotë se kënga trëndafili fletë të fletë u bë thelbi i motivit të kësaj kolone zanore. Duhet të thënë se Maestro Peçi është shumë i familiarizuar me magjinë e këngëve të vajt, me lamentin mortor pikëllues nga jugu. Dhe këtu huazoj fjalët e profesor Ramadan Sokolit që thotë: populli i harton këngët e veta ashtu siç ja dikton zemra. Dhe kjo është aq bukurisht thjesht thënë, por që ka një kuptim të jashtëzakonshëm dhe Peçi qëllon mu në shpirt. Dihet ngjizja e tonit të kujës së gruas, që është një përzierje fjalës së folur dhe asaj të kënduar, por që në kombinacion me tonin e seksionit të tunxhit, që nuk rreshon kurse si kuintën, edhe harqet, qëndrojnë krejtësisht në tonik dhe e rrisin kaq shumë zhivën e gjamës, e tragjedisë. Për mua kjo dhimbje jo vetëm duket madhërisht e arir nga ana kinematografike, por edhe tingëllore, ajo zhvesh çdo njeri nga përpjekjet për ta fshehur lotin. Të vrano miti oj, të vranë puste jasit oj, të vranë puste jetës oj, për një cop tok të vrau kapilit, të vrau beu, të vrau ligjo miti oj. Dhe vazhdojmë në udhën e muzikës së filmit në vendin e 7 në listën e kolonave zanore. Në vendin e 7 të kësaj liste gjejmë filmin Lulkuqe mbi mur, një kryevepër e kinematografisë shqiptare me regji të madhit Dimitër Anagnosti dhe përtej gjithë lavdeve pa mbarim që pa diskutim filmi meriton, muzika e Kujtim Laros është një shembull i shkëlqyer i përdorimit të muzikës për të theksuar, për të fuqizuar emocionet. Lulkuqe mbi mur me patjetër për shumë nga ne vetet filmi i fëmijërisë son, ku loti na bashkonte të gjithëve pranë ekranet të televizorit. Skena e vrasjes, sidomos skena e vrasjes së Sulos mbi mur, dhëm sa mos ka dhe sikur kjo të mos mjaftonte, kompozitori vjen me një linjë sopranoje me koloratura shumë thjerëse. Të vetmet fjalë që vinë nga dritaret janë djemt në kanotire, cilët thrasin mbi errësirë nga dritaret e jetimores.
Si një instrument krejtësisht njerëzor, zëri i jep muzikës një cilësi shumë prekse. Pauzat dhe ritmet e kujdesshme të muzikës theksojnë solisticitetin e zërit sopranos, të cilën asnjëherë nuk kam arritur të di se kush është kjo këngëtare, cila është kjo soprano, dhe është kaq magjistrale, do thoja, që maestro Laro këtë skenë tragjike e çon në një perspektivë muzikale ku notat akute të sopranos vishen me petkun e klithjes, është një metaforë, me petkun e klithjes së një nëne për fëmijën. Asnjë prind nuk dëshiron që fëmia të lejë këtë botë përpara tyre. Ndaj, Lulkuqe Bimur për mua, dhe besoj pa diskutim dhe për ju, na çon të gjithëve në lëndinën e lotëve. Kemi mbritur tashmë në vendin e 6 në listën tonë të kolonave zanore, dhe është pikërisht filmi Out of Africa. Atjetej në Afrikë është një film biografik i realizuar, me sa kujtoj, në vitin 1985, me regji të Sidney Pollack, me një supercast hollywoodian. Në rolet kryesore luajnë Robert Redford dhe Meryl Streep. Muzika e filmit është kompozuar nga John Barry. Shumë prej jush e kanë të njohur këtë film, i cili është i bazuar në librin autobiografik Atjetej në Afrikë, të shkruar nga Isak Dinesen, pseudonim ky i autorës dhe baroneshës daneze Karen Blixen, e cila flet për jetën e saj në Nairobi të Afrikës. Kjo autobiografi është publikuar së pari në vitin 1937 dhe ashtu si kundër dhe libri, filmi citon fillimin e librit ku thot: kisha një farm në Afrikë, në këmbët e maleve ngong. Për mua skena më emocionale është kur dy protagonistët fluturojnë së bashku me avion mbi savane. Kjo skenë shoqërohet me temën muzikale Flying Over Africa. Në të gjithë soundtrackun, në të gjithë titujt e saj, Flying Over Africa posedon një tingull ngazëllimi midis dy botëve, lumturisë dhe edhe dhimbjes. Flying Over Africa është gati një radiografi muzikore, një mozaik nuancash që me padyshim e justifikon magjin pse ekzistojnë, pra rolin e kolonave zanore, pse ekzistojnë ato, ky zhanër pikërisht. Sepse aty kulmojnë kombinimet e gjithë ngjyrave të melosit afrikan. Është ai lirizmi i peizazhit në ngjyrë terakota, përmes lojës filigrameve të hargjeve, dhe kjo temë Flying Over Africa është një nga temat më të dashura, është një lloj rapsodie në murin e historisë kinemas botërore dhe nuk është vështirë të kuptohet pse. Sepse kjo është muzika e John Barryt me të cilën shumë njerëz u dashuruan dhe ende vazhdojnë të dashurohen. Pyetja se cila kolonë zanore zë vendin e 5 në listën tonë, përgjigjja shumë e thjeshtë, filmi Gladiator. Me regji të Ridley Scott, me një super cast aktorësh, me në krye Russell Crowe, si dhe me një super kompozitor që qëndron shumë lartë në panteonin e kompozitorëve të kolonave zanore, është i madhërisht Hans Zimmer, por krahas tij kemi dhe Liza Gerhardt dhe Klaus Badelt. Filmi është realizuar, siç e dim, në vitin 2000. Gladiatori nuk ka nevojë për asnjë introduksion informativ, sepse dihet historia. Ndaj menjëherë po i referohem muzikës. Hans Zimmer njihet si një nga pionierët e
programimeve të synthesizerve dhe tingujve dhe soundeve, të përdorimit të shumë teknikave të sampling dhe natyrisht ai njihet për tingullin e tij hibrid, kombinon orkestrën e gjallë me instrumente të gjalla dhe një puzzle të bukur të samplerve dhe të tingujve synthesizer. Por siç e deklaron Hans Zimmer në intervistën e tij për sa i përket filmit Gladiator, ai thotë nuk ka dashur asnjëherë kursesi të ndërmarr rolin e antropologut, ose siç ka hulumtuar për shembull kompozitori i mirënjohur Miklos Rozha për kolonat zanore të tij Ben Hur, filmin që e dashuroj, ose filmin Quo Vadis. Po mirë, nuk do të thellohem shumë në detaje muzikore me qëllim që të mos bëj të dallueshëm pyllin se sa të flas për pemët dhe degëzimet e tyre, pra dua që të orientohemi dhe të fokusohemi edhe një herë tek muzika e Gladiatorit. Ndaj me njëherë vi tek dy skenat më të fuqishme në film. Skena më tragjike është kur Maximus, pra kur gladiatori kthehet në shtëpi dhe zbulon se gruaja dhe djali i tij janë vrarë. Ai i sheh trupat e tyre të pajet, të varur dhe të djegur. Është një pamje e tmerrshme që simbolizon shkatrimin e tij të brendshëm. Është një melodi e kënduar nën buzë, e padëgjueshme. Siç thotë dhe vetë Liza Gerhardt, ka përdorur një tekst fantazi, ka një mbart, një lloj lamenti të gjamës shqiptare me një bordun, me një iso, në bazë kemi një tonik ku ajo Gati është një diçka, një stisje midis ninullës, pshërëtimës së largët. Kjo melodi merr rolin kryesor për 80 sekonda dhe askush nga ne nuk gjen shpëtim nga gjama që vjen erë hiri në fushën me kallza. Vendin e 4 në listë e kemi rezervuar për filmin Pacienti Anglez, The English Patient. Filmi ka fituar 9 çmime Oscar në vitin 1997, duke përfshirë këtu çmimin për filmin më të mirë dhe regjia më e mirë. Kompleksiteti moral dhe pasionet e forta e rendisin këtë film në kategorinë e epopeve klasike të kinemas, por ajo që e ngre për mua këtë film në vendin e 4 është pikërisht muzika e kompozitorit libanez Gabriel Yard. Anthony Minghella kishte një vizion të qartë, shumë të qartë për muzikën e filmit që në fazën e hershme të skenarit. Për ai se kam dëgjuar dhe kam bërë kërkimet e mia, ai dëshironte që të përfshije një këngë popullore e kënduar mbi, dhe kjo është një super ide, është ajo çka edhe unë kam bërë në disa produksione të muzikave të filmave. Pra, regjizori donte të përfshinte një këngë popullore, por duke vendosur këtë këngë mbi variacionet e Goldberg të Bachut, që është në hapje të filmit, të përdorin një këngë dashurie, një këngë shumë melankolike hungareze. Kënga popullore hungareze Serelem jep një aluzion të zgjuar për identitetin e vërtet, origjinën hungareze të Almaset, dhe këndohet nga këngëtarja hungareze Marta Sebastian. Kësaj kompozitori Gabriel Yard më pas ndërthuri të gjitha këto elemente të ndryshme etnike, duke përfshirë po aq edhe klasicizmin, muzikën e Bachut dhe atë lloj folklori që në tërësi e bën kolonën zanore geniale dhe shumë koherente. Kemi këtë skenë ku Almaset fluturon me Katerinën e pajet mbi shkretë të tir. Kjo skenë që është shumë prekse, konsiderohet po aq si tema e dashurisë, e një dashurie të pamundur të Catherine. Përveç kësaj,
Ajo tregon gjithashtu pafuqinë dhe trishtimin e një dashurie që është e përdestinuar të vdes, duke qenë një lloj misioni i pamundur midis Almaset dhe Catherine, përtej kohës luftës ku dashuritë gjithsesi marrin përmasa gjigante. Ndaj, për mua muzika projekton lotin në cepin më të panjohur të shpirtit tonë.